Horoskopi ditor e Mërkur, 8 shtator 2021. Dashi, ditë spektakolare do të jetë kjo e sotmia për ata që janë në një lidhje. Do të përjetoni emocione dhe kënaqësi të forta pasi partneri do t'ju mbajë në pëllëm të dorës. Beqarët do të jenë ende në periudhë reflektimi dhe nuk do të ndihen gati për të hedhur hapa. Financat do të dini si t'i menaxhoni dhe situata do të vazhdojë të mbetet e mirë gjatë gjithë kohës. Demi. Marrëdhënia juaj me partnerin do të forcohet tej mase gjatë kësaj dite. Do të kaloni momente të paharuara me partnerin, vetëm se duhet të bëni kujdes nga xhelozia e të tjerëve. Beqarët do të kenë një ditë mjaft të veçantë dhe të mbushur me ftesa. Yjet do të jenë ato që do t'ju ndihmojnë të përmirësoni tej mase financat. Do të arrini më në fund të kryeni dhe disa investime më tepër. Binjakët. Ashtu si ishte parashikuar, jeta juaj në çift ka për të qenë jashtëzakonshme sot. Do të përjetoni kënaqësi të paimagjinueshme dhe nuk do të doni që dita të ketë fund. Beqarët do të marrin propozime të njëpasnjëshme dhe do të vendosin edhe të fillojnë një lidhje. Në planin financiar nuk keni për të pasur asnjë lloj problemi, sepse keni bërë kujdes me llogaritë kohut e fundit. Gaforia. Sot duhet të jepni më shumë prioritet se kur më parë jetës tuaj në çift, sepse përndryshe partneri do t'ju largohet dhe mund të shoh dikë tjetër. Beqarët më në fund do të fillojnë një lidhje ashtu siç e kanë ndëruar dhe jeta e tyre do të ndryshojë menjëherë. Financat do të jenë goxha të turbullta. Kërkoni sa më parë ndihmë pa arritur të përkeqësohet më tepër situata. Luani. Ditë paksa e trazuar do të jetë kjo e sotmia për ata që janë në një lidhje. Në disa momente mund të keni edhe debate të forta për disa detaje të së shkuarës së largët. Beqarët do të kenë plot takime të papritura, por ata nuk do të preferojnë të përfitojnë. Në planin financiar do t'ju dalin goxha vështirësi. Shpenzoni sa më pak të mundeni që situata të fillojë të stabilizohet shpejt. Virgjëresha. Dialogu do të mbizotrojë gjatë gjithë kohës sot në jetën tuaj në çift dhe do të merreni vesh për çdo gjë me atë që keni në krah. Beqarët do të jenë akoma më të privilegjuar. Ata do të takojnë princin e tyre të kaltër dhe jeta do t'ju ndryshojë një herë e përgjithmonë. Ndërsa në planin financiar fati do t'ju buzëqesh dhe gjendja do të përmirësohet mjaft. Përfitoni për të kryer investimet e menduara. Peshorja. Debatet dhe problemet në çift do të jenë të njëpasnjëshme gjatë kësaj dite. Nuk do të ndiheni për asnjë çast mirë me atë që keni në krah dhe mund të mendoni dhe të qëndroni larg për disa kohë. Beqarët nuk do të ndihen gati të fillojnë një lidhje dhe do të preferojnë që një herë për një herë vetëm sa të shoqërohen me personat që do t'i propozojnë. Buxheti do të jetë i kënaqshëm. Akrepi. Jeta juaj në çift ka për të qenë jashtëzakonshme sot. Do të kaloni çaste fantastike dhe nuk do e besoni që jeni në realitet. Kur më parë nuk ishit ndjerë kënaqësi të tilla. Beqarët do të jenë mjaft të rezervuar dhe nuk do të pranojnë të dalin me çdo kënd. Në planin financiar fati do t'ju buzëqesh. Do të keni mjaftueshëm të ardhura për të kryer shpenzimet e domosdoshme dhe mund të hiqni dhe disa para më njanë. Pse jo? Shigjetari. Ditë fantastike ka për qenë kjo e sotmia për ata që janë në një lidhje. Do të ndiheni mirë në çdo moment dhe mund të flisni me partnerin edhe për të ardhmen. Beqarët do të jenë mjaft tërheqës dhe do të marrin propozime të njëpasnjëshme. Duhet të tregoheni të matur dhe jo të hithni hapa të nxituar. Buxhetin do të arrini ta mbani të qëndrueshëm në çdo moment. Britsjapi, ditë e qetë dhe pa probleme do të jetë kjo e sotmia për ata që janë në një lidhje. Do të ndiheni mirë në çdo moment. Beqarët nuk do të jenë ende gati për të bërë ndryshime të statusit dhe do të refuzojnë disa mundësi të shkëlqyera. Me shpenzime do të jeni të palogjikshëm. Bëni kujdes sepse po filluan problemet serioze, nuk do të jeni në gjendje të gjeni një zgjidhje të shpejtë. Ujori, sot ju do të organizoni një dark romantike e cila do t'ju emocionoj pa mas të dy palve. Kënaqësit kanë për të qenë akoma më të forta se sa mund ta kishit imaginuar. Beqarët do të kenë një ditë të tensionuar për shkak të problemeve në punë dhe nuk do e kenë mendjen tek dashuria. Buxheti do të jetë i kënaqshëm. Përfitoni për të bërë dhe disa investime.
peshqit. Pas disa ditësh delikate dhe të mbushura me debate, sot do të rigjeni gjuhën e përbashkët me partnerin dhe do të zgjidhni të gjitha problemet. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme. Nuk do të mungojnë flirtimet, por asgjë më tepër se kaq që nuk do të ndodhë. Me shpenzimet duhet të tregoheni më të arsyeshëm nëse doni që gjendja të mbetet e mirë.